Bashkëdhetar të nderuar, në studio me grupi dhe antar të Këshillit Organizativ të Komunitetit Shqiptar, të cilët me një punë vullnetare dhe dashnitë e madhe për shumë kohë të gjatë, erdhën deri në finalizimin për ekspozitën në Muzein e Emigracionit këtu në Melbourne, që do të hapet me 18 nëntor. Në studio me zonja Xhenet Mustafa, mirë se keni ardhur. Faleminderit Kutin. Unë reprezentoj shoqatën e Gravet, edhe ekspozitat që kemi punuar këtë kohë, Kurbet, udhëtimi shqiptarët, arrivi me të mbaruare, edhe hapet për publikën të henën 19 nëntor në Immigration Museum, 400 Flinders Street, Melbourne, edhe vazhdon deri në 28 të shkurt, 2008. Ne që jemi marrë me këtë organizuar mbetemi të kënaqur, edhe mbesoj që ju si shqiptar të mirë një kënaqësi pjesë e të vizitoni muzeum në këto 3 muaj. Na doli kjo rast si që kanë patur 28 kom të tjere edhe duhet të pranoni. Këtë të diele 18 nëntor kemi ftuar John Williams nga Dima në Victoria të hap ekspozitën. Kjo ditë është vetëm me ftesa për muzeum, edhe është për ata njerëz që marrën pjesë në historinë e tyre. Pa ata kjo ekspozis mund të baje. Faleminderit Kutim. Tregovni, sa jeni të kënaqur me finalizimin, jo personalisht të Fanoli? Unë mund të them sinqerisht se jam tepër i kënaqur nga zonja Xheneti, e cila ka marrë një punë tepër të madh, një vit e gjysmë që ka punuar pa qindri. Dhe ashtu tepër i kënaqur nga zoti Erik Loga, i cili ka punuar mjaft rënd që ka ndihmuar kësaj projekt, dhe gjithashtu gjithë këshilltarëve të cilë morën pjesë në këtë vit. Dhe unë besoj se kjo projekt është mjaft e mirë, mjaft e pranueshëm nga ne, nga Këshilli, dhe besojmë se popullit të cilët do të vinë ta vizitojnë dhe ta shikojnë këtë projekt do të jenë tepër të kënaqur me punën e Këshillit. Unë kisha pyetur dhe zotin Rohanin këtu, çka do të thotë kjo për juve? Është një gjë shumë e rëndë, edhe shumë e bukur. Njëjtën kohë. Po, jemi shumë të kënaqur. Jemi shumë të kënaqur si unë dhe të gjithë patriot në pozitën tim që jemi lindur këtu, kemi disa breze këtu. Jemi shumë të kënaqur që kemi një profil zyrtarisht në Australi tashti. Jo vetëm në Australi, po me njerëzit që vinë në këtë muzeum, se është një vend, një pikë kryesore për turistët që vinë në Australi, për ata që të kuptojnë që kanë qenë shqiptarët këtu, kanë bërë shumë kontribute, jo pak, po shumë kontribute, me një mënyrë shumë të lezetshëm edhe shumë të rregullta. Do me thonë, në të njëjtën kohë paralelisht shqiptarët australianë të gjithë e kemi ndërtuar në Australi. Unë tash po flas edhe në emrin tim, megjithëse unë shumë i vijom këto. Jo, shumë. Zonja Xhenet, nëse është interesuar dikush me kontaktu, si me kontaktu, numri telefonit apo Muzeumi nxjerr 4000 flyers, po fletra, kështu. Me këtë image. Po. Edhe neve do t'i ndajmë në natën e flamurit, në festival. Shumë bukur. Edhe juve po bëni shumë punë të mirë, ju faleminderit tepër se po e nxirrni fjalën jashtë në komunitet. Po. Po duam neve që shqiptarët të mblidhen se të vinë edhe këto 3 muaj të vinë ta shohine. Po, shumë bukur. Të shfrytëzoj rastin për këtë fotografi. Shumë më ka pëlqyer fotografia, unë e shfrytëzova rastin edhe kontaktova një bashkëdhetar. Të ndëgjojmë në vazhdim. Si pendini ju veten për këtë fotografi dhe në përgjithësi për këtë që do të ekspozohet? Po, kjo është fotografi e familjes tonë ku kemi dalë me tami dhe me 40-tave. Edhe do të tregon që jemi vetëm 5 vëllezër, kurse vllai mi vogël u lind më vonë. Familja juaj ende sot asaj ditë jetoni në Shepperton? Dhe Shepperton kemi dalë, atje është babai, si që she, edhe nana me janë, edhe vëllai mi mas dhe mes. Edhe neve 4 vëllezër me të vegjël atë kohë, edhe si që thash, vëllai mi vogël o lind më vonë. Shqipën e keni kaq të bukur, jo keni lind këtu, apo? No, unë jam lindur dhe Shqipëri, po vetëm 3 muaj isha kur lampe ati. Kurse vëllezërit të tjerë u lind këtu. Edhe gjuhën e mësuam për prindërve, edhe ishte kollaj do të kohërat, se s'kishim televizion që të na hitë mendje me ndonjë anë tjetër, siç është sot për sot.
prindit domosdoshmë flisnin shqipin ndërkohën në shtëpi. Ajo në animoj më shumë. Kurse vajtë në shkollë, pandaj mëson me gjuhën angleze. Shumë bukur. Zoti Selami, faleminderit. Unë vetëm dashuri juaj edhe në Radio 3TZ. Faleminderit shumë për këtë intervistë të shkurtë. Po, ju faleminderit ju. Nëse keni edhe diçka me shtu. Pak fjalë ti kujtim, dëshira ime është kështu për shqiptarët të merrni këtë rast që të vizitojni këtë muzeum më fal, se është organizuar shumë mirë edhe një rast që nuk mund të përsëritet tash të shpejt. Kaq kishim. Faleminderit edhe ju për respektin edhe për mikpritjen në studio. Ndërkohë, zoti Fanole, ju Po, unë mund të konfirmoj fjalët e Rahanit, të cilat janë mjaft të bindur se populli shqiptar po të kenë mundësi ta afrojnë edhe ta shikojnë këtë ekspozitë të bukur, cila është përgatitur për ata dhe për gjithë kombet të ndryshme këtu në Melbourne që do ta shikojnë këtë projekt të bukur. Edhe për fundonja Xhenet Mustafa përndryshe koordinatorja e kësaj projektit dhe përndryshe edhe antare shoqatës grave të këtu në Australi. Yes, gratë edhe shoqëriet që mblosme për të bërë këtë ekspozi kam punuar edhe çdo gjë që ju kam kërkuar me ndihmon, po nuk dua se më kanë thënë shumë herë me falenderojnë, po nuk dua të më rritet koka, se kjo gjë është, unë jam e lindur këtu, po jam patriotik australan, po gjende njeriu s'mund të harroj rënjet. Edhe baba jon arrivi këtu me 24. Edhe do të thonë me 1924. Po. Edhe si thash njëri mund nuk, po kur e merr një gjë përsipër, do ta mbarosh. Edhe një njeri që ka punuar shumë me këtë gjë është Erik Loga, edhe kemi një lajm shumë të mirë për Erik. Immigration Museum e ka ftuar Erik Logan të marrë pjesë për të zgjedhur ekspozitat që dalin në 2009. Ne jemi gëzuar shumë edhe urojmë Erik. Edhe na urojmë zoti Erik Logës me të vërtet edhe për punën vullnetare gjithë këtë kohë. Faleminderit gjendë Triple Z, mos harroni shqiptarët të dalin ta shohin siç thot Fanoli Rahani, se nuk duam të ta bajmë edhe të mos vizitojnë muzeum, që janë shumë interesant. Faleminderit. Shumë faleminderit.